Përsa kohë ju do keni njerëz të cilët besojnë çdo gjë dhe të kundërt në çdo gjëje, jeni në të drejtën tuaj të ushqeni dhe iluzionin që mund talleni me të gjithë këtë popull. Por, siç nuk ju ka ecur asnjëherë, përsëri nuk do t'ju ecë kjo tallje e madhe me të gjithë. Sepse do të bënte sens gjithë kjo vi logjike, nëse nuk do të kishit qenë po ju, që në atë kohë, kur kjo çështje u bë publike, nuk do të kishit bërë betime dhe përbetime për virgjërin e lulit. Dhe nëse nuk do të kishte qënë non grata juaj, që nuk do të kishte dalë me qarqafin e bardhë pa asnjë njollë për të predikuar pastërtin e virgjëreshës që mbanit në krye. Nëse nuk do të qënë ju, që nuk do të kisha akuzuar Sorosin për fakte të cilat sot me demek po kërkoni t'i nxirrni nga kthetrat e njerësire ku i paskam kyçur unë për llogari të atij që e hodhët për tokë në momentin që nuk ju duhet më. Kjo është shumë e thjeshtë. Që Partia Demokratike është financuar me para ruse, kjo dihet, është botërisht e njohur. Fakt botërisht i njohur. I dal në atë kohë, i mohuar kategorikisht nga ju, se unë nuk e kam dëgjuar këtë fjalim atëherë, që s'kan hyrë para në Partinë Demokratike, kjo është një çështje që çështje jo fare. Në atëherë fjalimi juaj ishte komplet tjetër. Dhe garancia absolute vinte gjithmonë andej nga vinte garancia për gjitha do vite resht. Mos ma prekni lulin. Kush e thoshte? Unë e thoshte apo s'ma prekni lulin? Apo e thoshte ai që sot ka rrëmbyer nga e para flamurin e Haxhi Xhamilit dhe është nisur për luftë me Amerikën. E me gjithë qa sjell kjo për vëndin e për njerëzit. Kështu që unë do thosha vetëm kaq, që jo vetëm që ato para, financim i palishëm i partisë politike, kanë hyrë me dijenin e plotë të një grushti njerëzish, jo të gjithë dhe ju, po të një grushti njerëzish. Dhe që tani ai grusht është ndarë në dy gishta nga janë, në dy gishta nga tjetër dhe me gishtin e pestë që përpiqet që të gjejë se tek cilin nga dy gishta do futet, por ka më shumë se aq. Ka më shumë se aq. Dhe unë do t'ju sugjeroja që të mos nxitoni me proklamata dhe me deklarata të cilat mund t'ju bien prap ndesh dhe detyroni prap të ktheheni dhe të merrni një pozicion të tretë, një pozicion të katërt. Ju se keni problem fare se s'keni fare lidhje me të vërtetën, s'keni fare lidhje me asgjë nga ato që duhet thoni sot, edhe se keni fare problem që nesër ti mohoni të gjitha dhe të ndërtoni nga e para një gjë tjetër, sepse thash, përsa ko keni akoma njerëz që vinë nga mbrapa qorazi, edhe janë gati të shpallin luft botës, edhe me idenë që ky është një vënd sovran i cili nuk pyt dhe nuk do të di për asë njëri, por, si do qoftë, unë këtë kam për borç të ju a them. Mos u ngusni se ka akoma, ka akoma.